Krishti unë gjallë. Ky është urimi të cilët bëjnë të gjithë të krishterët ortodoks me rastin e Pashkëve, ku kremtojmë ngjalljen e Zotit. Dhe ngjallë, kur themi që Zoti unë gjallë nga të vdekurit, do të thotë që është një ditë që jep shpresë, jep gëzim, jep dashuri mbi të gjitha, sepse ai është Zoti i dashurisë, i cili nga dashuria e madhe që pati për njeriun, dha jetën e tij në sakrificën e kryqit për të na dhuruar neve jetën e përjetshme. Dhe pikërisht këtë ditë neve festojmë ngjalljen e Zotit, ngjalljen e shpresës për t'u bashkuar përsëri me Perëndin dhe për t'u bashkuar me njëri tjetrin dhe për t'u dhuruar sa më shumë dashuri për të gjithë njerëzit, gëzuar të gjithë shqiptarëve anë mban.